Mirëmëngjes të gjithëve. Sot është një ditë vërtet shumë e rëndësishme për mua. Ju thashë do jetë vërtet një video super bomb, se keni idem fare. Atëherë un kam bërë valixhe siç u kam treguar më lart. Kam bërë valixhen për ta nisur në Shqipëri, por un nesër do nisem për në Shqipëri dhe mami im nuk e di fare që un do ikin në Shqipëri. Ajo mendon se do biri valixhen kjo dhe normalisht se mendon kurra që un do shkoj në Shqipëri. Edhe t'ja bëj surprizë, jam shumë kurioze të di reagimin e saj. Kështu që tani do shkoj pak në Konad. Do blej edhe një ca gjëra që kam harruar për mamin, ca gjëra për flokët, ca rrush të thatë se kisha harruar hin e parë. Edhe po të valixhe, se valixhen siç thash, sot do ta nisun. Kështu që të shkojmë të bëjmë gati çfarë do lloj gjëje dita ime fundit sot këtu dhe nesër do nisem që në mëngjes, në orën 8:20 të mëngjesit të kam autobusin. Avionin, që në orën 8:20 të mëngjesit të kam avionin. Let's go një herë. Tani jam duke shkuar tek banka që të pyes a më hapet karta pa bërë denoncimin apo jo. Edhe nëse nuk hapet do shkoj një herë tek karabinieri të bëj denoncimin, pastaj do vi këtu. Sot qënë ka një kohë vërtet shumë e shpifur, me mjergull, po. Atëherë tek banka, do të vete njëherë të bëjë denoncimit e karabinierë tëmë, pas e do këthejmë dhe njëherë të banka. Por, të një do shkoj njëherë në Konat, të mbaroj shpun shpetë e shpetë, në orë 11 t'i kom valigja, do të njësë valigjë njëherë, të karabinierë vete dhe pas e mas didhe onë. Të njësë ajerë dhe në shpion, si që thashtë bleba këta rrushtë të takë, ka gjëra për flokun, ka gjëra për banjën. Edhe do ikë se vinë autobusi tani për gjysore. 40 minuta, një gjë e tillë. Iku dhe valixha, di su bajo bomb. E ngrita bashkë me burrin dhe nuk ngrihesh vetëm. Puta dhe sa gjëra tjera, merre fut edhe nuk më vërthesh më. Tani unë çuna goca, nuk vajte dot të karabinierë, do shkoj pak më vonë se iku burri dhe nuk sola është në gjumë, nuk ka më këta lë. Në rrugullon e një gjë këtu dhe do filloj të bëj valigjën time, dhe bëj gati valigjën time. Tani sa u lava unë edhe do iki të bëj gati valigjën. Do bëjt një rëmuj këtu tani që ju nuk e ke një idem, nuk e ke një idem fare. O, zoti math, o, zoti math. Nuk me mbanë duket një valigjën mua, këto robat janë shumë të trasha. Jam mësuar në beharun që ikim beharë dhe marët rrobat e holla dhe nuk përshojnë shumë, po këto që janë kanë shumë të rënda. Plus shkëputët, plus gjiboksa që rëndojnë. Nuk e di. Me zi e mbylla valigjen edhe mundësisht ka kaluar 2 kile. Inshalla mos më bëjnë probleme. Maksimumi do t'i hejtë t'i fusë në qesë dore, që do të bëjnë, që do të bëjnë mua ta po. Kam edhe 2 çanta shpine, një nda mbaj qune, një nda mbaj unë. Oj, nesër e kemi shumë shpejt avionin, do ngrihemi që në orën 5. E kemi avionin në orën 8:20, 8:25 këshu, zbritën në Tiranë e kemi në orën 10. Këshu që... Tari dhe ikim do shtremi se vajti ora 10, e thash këllë mami do shtremi nësot shpejt, thash sepse ndryshe nuk ngrihemi nesër. Dhe unë vdikja për gjumë, po vinë gjumë. Mirëmëngjes, ora 5:20. Tani po ikim për në aeroport.
Në veshëm të gjithë boksën sërë, dalë se s'kemi alla koma, dalë në kur të sprejnë se ma ti. Bodo, të veshë mama, të veshë babu li, vaj babu, të veshë babu. Tani sa erdhë, amë në fund e erdhë. Zbresim. Të një të vishëmi. Babu, me të gjithë të qëtë. Të mi tani e të brënda. Lulja ime! Fala, po prit me mamë se ngjitet vet kjo. Wow, sa e bukur mamë, të pëlqen e mamë. Qa makina është kjo, rëshpil? Ha, që bëmë dhe që keni, në gjithë do gjenë në regu. Ta të uidzit nuk e tip se bëjnë këto loj loj e shku, po unë e bëra që keni për të tre, unë dhe të dy kalamaj, se vetëm ne do ikim. E bëra check-in për të gjithë dhe më dilte sikur vetëm mua ishte bërë check-in dhe kalamajve nuk ishte bërë check-in. Pa lidhje komplet. Tha mati se ke bërë check-in tash, po nuk e bëj check-in tash veç për vete dhe nuk e bëj fëmijë. Tash e kam bërë edhe aty, tash nuk di pse del problem. Ne kemi ndaluar këtu tek një lokal për të bërë mëngjesin. Mi tha që mëngjes sot duhet të mëson pasë në zë pastaj. Ndi me vjellë, se në zë. Jemi ora 7. Besu se në orën 7:40 të mbyllet çekini. Sa të vetë prisja unë të kjanë ima ta, më mirë e i kja vësha bashkë, për e së përëja gjithore të lokale dhe për të e. Së le mereu se në kam vajtë me losa një velodrat bashkë për burë, nuk duke në thomi. Tani sa kalon dhe tek pasaportat dhe do presim të tani që të njësit avionin. Një për zbardhën që për jashtë. Po zbarë pak, se ishte vetë shërësirë. Qa mirë bërë, wow, qa mirë bërë. Nuk duke të asë një gjë. Ani jemi duke u futur brënda. Soli! Ani sa po hipë, më sistemuam këtu mire mirë. Më sistemuam këtë, më sistemuam këtu.
Tani sa zbritëm dhe jemi këtu për të bulos pasaportën. Ku çulodhëm. Kjo çanta ime këtu e Reosit është bomb. Ishte një botë tani, na ndihmoi, por ne që jemi fëmijë vegjël kalojmë më përpara dhe keli mbrapa i burri. Po më ndihmoi ta zbrisë deri poshtë. Tani do ikim tek autobusi, te fugoni. Rezonja aty një firi, po hajtë shkojmë atje tani. Që ka një qik largë. Më bo me këto çantat. Kemi solen, që po i bëjmë sa foto. E gjithë në fugonin. Ja, më dojmë të e fugoni, ja. Të fugoni atje. Më në fund, dojmë të fugoni tani këtu. E do i kemë surpriz nënës. Në në letës, nuk e me ndonë kur që ne do të shkojmë. A dojtë nga serët, sigur. Po futëm këtu në lushnje sepse zbritën sa njerëz të tjerë edhe përshëndesim të gjitha gocat që na ndjekin nga lushnja, edhe të gjitha lushnjarët, gocat lushnjare, kudo që ndodhen. Që si të këtu tani i komin, edhe të. Duke të rësirë kur marrë nga këshonë, se ka një stiper dhe këta që asu së koptojë që si e ka, e ka dhe nuk hiqet. Pa dhe duke të pak e rësirë kur marrë pjesën anash. Këto vite që do marrëm të tani të shpia, të do jetë një gocë të oj që do shofi shpinë e vetë, do ajo shpia ime. Por thash nuk duken mirë, sepse ajo aty pjesë aty ka një tip për rjetë të ngjitur. Pa fronë të sprinja, e pak të të spresi, sole është apo pak të një gjumë, nga zë një gjumë, rrës është këtë i të velotin me tablet. Presim, edhe jemi në ollë, me të drejtën, jemi në krytë që në orë 5, orë 12, jemi në ollë. Zbritëm, zbritëm më në fund, zbritëm, zbritëm, tani do ikim, do gjem në një taksi këtu që të dhemi të shpia, se nga kalen të këtesa li bofshës. Kemi 10 minuta që presim këtu, nuk e di do me thënë, kalojnë 550 milion makina dhe janë bosh dhe si s'ndalon një makinë më vëtë, në marit në qoja tije. Është veç 5 minuta larg, 5 minuta me orë ndorë. S'ndalon asnjë makinë, edhe bosh ti nuk ndalon makinë. Wow, këtu këta këtu i thua, jo po unë do pi një kafe thot tjetri. Mos të ketë makina fare, do me thënë nuk e di unë. Mos të ketë fare as taksi, as gjë, as.
Ce e? Pe de Hamule! Pe de urmalele! What if this nena tu, măi, bucuroșe, nenus, măi, bune, nenus, măi! Ce-a făcut nimeni? What if this nena, you better... Ok? Cum stai? Să fie, măi, nu ceam! Pe e zot de mă! Ia, e mă ceam, nu s-a nimeni, nu ceam! Tani po ham çik drekën, do thoni ju çfarë është tradicionale në një drek shqiptare kur nuk vin miq që di kshu mi papretë do vetë. Ah, domate, ullinj, gjiz, ator, bukë me vezë. Dreka tradicionale kur nuk vin moron që do vin miq kjo është, po deshe. Tani to janë nga domatet e mamit tim. Normalisht nuk janë si të bëhari, nuk diskutohet fare. Domate time? A ti, mama? Do thoya që nuk janë si të bëhari, por prap kanë shije shumë herë më të mirë se ato që haun atje. Dia si njërë së të them. Ullin njërë së të them. Arrova gjizën. O, qa djeli ka lezet. A tjetë e ne ishte vesh mjergu, këtu qënë nga një djeli pa parë. Qënë që nga shoqëronë normalisht, edhe pullat i kemi këtu. Ja pullat e detit, që do t'i hamë për vitin e ri. Po ka poshtë nga vatë, ka poshtë dhe tani, po këndonjën ata. Ja, janë në qënë nga ndeja. Portokallet e mamas time ka rënë të rënë tokë. Gjese, qëne që ka rënë tokë portokallet? Ka shumë. Po. Pas ka dhe shumë, pas ka në zënë gërë gjasi vjeta. Në ka posha të ma. Sa lozja u me këta ka posha të këshu. Më përshëndetë dhe këta, më thanë mirë serë dhe tha dhe mosik me tha. Riktu! Të riktu e! Jo, zduen. Tani unë... Do bëjmë gati t'i ke që kanë e nga nazva, se nese do ikin t'i rranë, do bëj vetullat. Do të regoj të TikTok-u, besë se këtë video s'ma hama e ta jetë sot, ta jetë në bazu dre ditësh, gjithë e si. Edhe, po prej si do vi vaj, se vaj t'i vaj edhe nga serat. Edhe do ikin t'i nga do... Nga të shmendë dhe këta zojtë? Jo, këtu do jetë baklavaja, më ndoj. Aaaa, baklavaja të bjefësha. E ka bërë, leta baklavan, e ka qarë, shif, qa për e ka bërë. E, mirë. Sa bukur duket, shumë bukur e keni bërë. Shumë bukur. E di qaj, kisha qef? Sa bukur e kam bërë? Sa bukur e kam bërë? Tane jemi qiptu në firë, tek Vodafone. Vodafone, dhe në që kletë telefonit, e kam një numër që vjetu, edhe i shalat funksionar akoma. Që vjetë, që vjetë, si vjetë, që në qëshorë. Shtjevim të atek të një të shokën, ma bëjë ofertë në internetit, se përshu në bryshë t'i kontrolit, i ka pas ka pa telefon, pa internet. Sa bukur duke t'firi natën, fjeri e shqipte t'i ndravit të mija, ku ka se fjeri, po qa e din një për fjerin. Fetor 400. Lek. Ndes dritën mua kjo. Ne jemi në ferëm, ferëm shtirimi. Po po rrugët njërë zbundor njërë këta të këto rrugët e burri dhe. O, erdhëm të nëna, sole. Se pas ka bërë me dretë barë, dhe kështë bërë me në një gjyrë tjetër, ose me një gjyrë
brava se ngjur të ngrot. Do t'i dhe më bukur sa para. E pare, gjallat e gjallat. Ersir, tani, ersir. Ja ku jemi në YouTube. Ku? Ja këtu ku jemi në YouTube. Ec më ec, këtë do t'i rrugulloj flokët unë tani tani. Unë po më dhem koka, mu hap koka, këtë do t'i rrugulloj flokët. Hajde këtë zemë në jote. Ikte në në ec. Hajde në. E sorba. Qabë. I theti kam lera ata patani me minin? Po tani ec të shkullet me ajo, do patani me minin tani. Po ku ta kape e shte njo. Jo, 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 vajtë qanta. Vajtë qanta. Do pina i gjaj, i pina i gjaj. Ka zbukuruar dhe na do shpina, ha? Bravo, Nado, bravo. Ka bërë bukur. Kam bërë shumë bukur për e më tha. A që ka dhe të gjeshe. Bukur e kare gjithë si, po unë i kam prurë dhe të sa gjëra tjera. Nga ndë jetë të shumë. Razo. Kam prurë dhe sa zbukurim. Dhe ka e gjitha dhe njërë të nga e para dhe dhe ta rrugulloj mirë. Vinë qik të dhoma i me dashur! Ka të regoj tani qik si e bëra pëmën? Me kaj sa mundë si kisha, me kaj sa gjera kisha dhe sa gjera se prurë e gjanë dhejtë dhe tanë. Pura këto, që janë si tip manaferra. Mora që të tomë, po i lashtë anë nga kunatës asa e s'kishte. Pura këto zojtë. Pura yllin edhe këto këtu. Pra edhe këto me kaq doli që i më ndryshe ju për qenë që të bëjmë të edhe doja të thoja ata që madje më kanë komentuar të TikTok-u që si ka mështë që ke blerat të 520 euro më falë, e ka bler vjerim të 25 euro shiko si është si gjemba nuk e ku të vësh këto topat nuk e ku t'i vësh sa më shumë të ti kam në gjitur këshu sepse nuk e ku t'i vësh. Nuk e ku t'i vash është mu si gjamb. Pema të Shqipëri dhe me tha, që më tha hajde në Shqipëri merë pema. O, që lodhëm, më lodhëm shumë. Të ngrojë vitë që këtu dhe soba, edhe dhe i ke lartë pëse dhe a fuzë gjumit se jam shumë e lodhër e kudër për më dhamë koka. Nesër do ngrijem shpesi që thash dhe do ikin në Tiran të bëj vetullat, do bëj dhe ati një vlog tjetë, ta shikoni dhe vlogu në betave të mirë, shpresoj të më dalin mirë. Kam pak nevoj këtu, të kjo pjesa këtu në fund, të kjo pjesa këtu në fund. Nuk është se kam shumë nevoj, por të ishim pak më mirë, mirë dhe ishte. Shpresoj të bëjmë pak më mirë. Rishifemi në video në radhës, shpresoj të këtë pëqyër, dhe këtu do bëjmë shumë video të bukura në Shqipëri, se normale, Shqipëria, Shqipëria, mo, vendi ku kemi lindur, ku jemi rritur, ku duham të rrim, po, që do që s'mon të rrim do të. Qinda ekonomike të bënd t'i kësh në këtë vend, për fatë të keqë. Alofshit bukur. Kiss.